them një gjë që ishte më duk uh, Mirella dhe në këtë emision ndoshta uh, te për serioze, te për të mirë që uh, shpegimi i i Zotit Trama për uh, Mongolët dhe sa dashamirës ishin Mongolët për t'i këtyre një përgjigje Putinit. Do me thënë, uh, me erdi për qeshur se, siç që me erdi për qeshur që Putini shpegoj për gjusë mëre se kush ishte historia imperiale e Rusisë dhe qaj kishin bërë. Do më thënë, këta njerës që janë nuk mund të rinë pa atë pa shpreur që erudicionin e tyre duke bërë edhe gabime, se Gjimgjës në atë kohë e shkretoj gjithë Evropër. E guptona, e unisë për të qënë protagonist në një show në Amerikë, ose që ka ide si një lider global që i thot me drejt duke të vuqi që, që se nuk, nuk e lë vetën pa bërë dhe shpegimet të ti nivelli, por kjo më duk pjesa më që e gjithë vizitës kur u, u përpojqë do më thënë të bënd të këtë shpegim, dhe së dyti në përgjigje për tjes tuaj, dy gjëra duat vlerësojnë vizitën e Zodi Blinke, bëri një përkushtim për qështjen e Kosovës, duke thënë që unë kam qënë në administratja nga kuaj Clintonit dhe të famshesh... Kërë kërët një gazetarja, kërët e kam ditur me vëmëndje, po, a i se po, përmëndje asë një Kosovën po, vetë, është kërëtur direkt nga Elia Zotka po, për Kosovën në, dhe aty është përgjigjur po, për Kosovën edhe, dhe ju dha një përgjit gjitha atyri që si unë thama isë përmëndi Kosovën, tha unë e një Kosovën që në po, dhe e një shumë thellë Kosovën, që do të të që sot zëtën të të përmëndi, por vazhdojmë. Po, kjo është pikrish, kjo e keni parë, edhe e dyta nuk u përdor, tregoj edhe një afsis, uh -huh. juarësit uh, të sekretarit Blinken, që kemi par rastin e francesve, se si u përdorën, do më thënë, për t'i thënë akses politik për të për ushtruar uh, atë uh, u dheqësien e ti, Rama, ndaj Kosovës, me, me qfaqen e Miteranit, e cila në fakt duke i bërë një presion për diçka jetike që Kosovarve po ju më hoshin për dalë atë. Mm -hmm. Do me thënë, u treguar shumë i matur duke i thënë që duke qënë ka që vjetër, duke përjetuar ato që ka ndodhër të ju, ne do jemi pra njësh. Absolutisht nuk herron. Por